الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، të gjitha lavdit falëndërimet janë vetëm për Allahun Xhellal Xhelalu. Atë falëndërojmë, prej tij falë dhe udhëzime kërkojmë. Salavat dhe selamet për shëndetit më të mira me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo musliman i cili e ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë në ciklin të cilin e kemi filluar para disa ligjëratave, ku jemi duke bërë një hyrje me disa prej rëndësive dhe peshave që ka zemra dhe punët e zemrës. Andë dhe flasë me lejnë Allahu të bare kjo e tjala për punët e zemrës, cilat janë punët e zemrës, cilat janë pastaj së mundit e zemrës, dhe qëfar duhet të regulon besimtari në brendin e vetë, e cila është vendi ku shikon Allahu subhanahu wa tjala. Para se të vazhdojmë, para se të hymë në veprat dhe punët e zemrës, thamë se është më rëndësi që të kuptohet roli i zemrës në lëvizet e qenjes njërzore. Zemra, sikur që përmendëm në Kur'an, zë një vend të madhë. Andaj Allahu Gjeli Gjelalu të gjitha fillët e imanit dhe mohimit i këthen në zemrë. Andaj Allahu Gjeli Gjelalu kër i përmend qafira, që ka thot? Khatem Allahu ala kulubihim. Allahu i ka vullo zemrat e tyre. Kër i përmend besimtarët, që ka thot? Ketëbë Allahu fi kulubihim ul imane. Allahu në zemrat e besimtarve, në zemrat e besimtarve ka shkruar imanin. Pra edhe të mohimi, edhe të imani bëhet fjalë për çfarë? Për zemra. E jashtë me është vetëm reflektimi asaj e cila është ngulit në zemrë. Kështu që këtë koncentrimi, këtë përqëndrimi i muslimani duhet jetë në regullimin e zemrës, e zemrës së vetë. Përmendëm në ligjëratët e kaluara se çka e prish dhe çka e rregullon zemrën, e sot do të bëjmë një krahasim në mes të punëve të zemrës edhe punëve të gjymtyrëve. Me punët e gjymtyrëve kemi për qëllim trupin edhe kryesisht gjuhën. Pra gjuha edhe gjymtyrë, durt, kamë kështu me radhë, këtë këto llogaritën tek punët e gjymtyrëve, organeve të cilat ne i kemi të jashtme. Krahas kësaj, pra paralel do të bëjmë me veprat e zemrës. Pra, do të ndalemi disa pika, pse zemra, apo pse punët e zemrës, i akalojnë punëve të gjymtyrëve. Për shembull, a është me e madhe, dashuria ndaj Zotit Gjele Gjelalu me zemrë, sinceriteti në Zotin të bare kjo vëtjala, mbështetja në Allahun Gjele Gjelalu, shpresa në Zotin të bare kjo vëtjala, që janë punë të zemrës. Edhe kemi për shembull nga ana tjetër, për shembull kemi tesbihun me gojë. Për shembull kur ne themi la ilaha illallah, Muhammed rasulullah, subhanallah, Allahu akbar, ekstra. Tani kemi këtu lëvizje, apo kemi sejdë, apo kemi ruku, këto janë vepra të jashtme. Mirë, cila është më e madhe se cila? Sot do ta shohim lein Allahu te bareke ve teala se punët e zemrës janë më të larta se punët e gjymtyrëve. Madje pa zemrën këto ketë janë lëvizet kota. Pra nëse njeriu vëzhgon në thot në zemrë me gjuhën e vet subhanallah, i madhë Zoti Xhelle Xhelali. Po në zemrën e vet se do Zoti. Ai bën dobi kjo subhanallah? Nuk i bën dobi. Nëse për shembull me ballin e vet bën sejdë, por në zemrën e vet për shembull nuk i është nënshtruar Allahu Xhelle Xhelali, ai bën dobi? Nuk i bën dobi. Pra krejt çka kthehet nga për këtë që ka bëhet nga veprat e gjymtyrëve kthehet në veprat e zemrës. Në këtë çështje vëzhgues dietar kanë shkruajtur shumë. Pra rëndësinë e zemrës. Ibn Qayyim al-Juzeyri ka disa vepra të veçanta, pra libra të veçanta mbi këtë kapitull, nuk kemi mundësi mu zhyt në to, por se mi përmend si pika kryesore ku dietarët e muslimanëve kanë thënë 1 2 3 që tu dallohet vepra e zemrës nga vepra e gjymtyrëve, nga vepra e dorës, e gjuhës, e kamës e kështu me radhë. Para kësajna, në rëndësinë e veprave të zemrës, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, thot Allah e më shëroj, thot
vepra puna e zemrës, është shpirti i krejt adhurimit dhe thelbi i saj. Më thelpsoria, më substanca kryesore me të se të mbahët adhurimi është zemra, thot Ibn Qayyim el-Jauziye. Andaj, nëse veprat e trupit janë pa veprat e zemrës, është sikur një trup i pa shpirt. Pra nëse dikush ka veprat të jashtme, por nuk janë që burojnë nga zemra, por nuk janë harmoni me zemrën, është sikur një trup i cili o gjenazë, s'ka shpirt. Po shpirti i veprave është puna e zemrës, thot Ibn Qayyim el-Jauziye. Thot, njëjtë është edhe niyeti, qëllimi, niyeti, çka synon ti me veprën tënde. Dhe ajo është vepra e zemrës, e cila është mbreti i krejt organeve të trupit. Kështu që të gjitha synimet me urdhër edhe ndales, thot, janë për zemrën. Pra, kur thot Allahu Gjellola me e adhuru Zotin Gjellalu, fillimisht ta ka kërku zemrën. Pastaj kjo zemrë, kur filloje me reaguë, se ishtë djavin si rezultati në nështrimit të zemrët. Pra, kur tia ki nështru mbretin, si ku që e pam trasmedimin e Ebu Hurajrës, radiallahu në isili, tha, qëfar tha? Tha, zemrë është mbreti organeve. Kretit janë ushtarë. Pra, Allahu gjitha, kur do në mu nështru, kanë e lip, mbretin. Këto tjetë nështruhën kështu, vetë. Andaj, për shemull, dora mundet mu lovë. Kamas mundet mu quë, ama pa qëtëra mu falë namazi, pse? Për shemull, njëri si tjo është bindë Allahu Gjellë Gjellalu. Edhe për shemull, nuk mundet mu falë në kam. Që ka thamë për nga mellë a.s. Salli ka imen, fe in lem të stati, fe ka iden. Falu në kam, nëse së mund është ullur. Mirë, nëse së mund është ullur, shtëri. Pse? Tash, nëse njëri dhëtë, unë së pëmuj në kam, talon kretë, jo. Sepse a i cili o besimtar së në le, a të dune kam jabo që alë në dyqysh kam u falë, për mi kalzu Zotë i Gjellë Gjellë, së unë jam bindë, një me kam asë më punon, po unë e kam e dëshmue me atë mundësin e fundi që më kam betë. Kështu shëriat i ka ndërtu, pra, e ka kërku mbretin, shiko për nga mberi jonë, sallallahu aleyhi sallam, kër i ka kërku prej njerëzve mundë në nështruhe, ndaj Allahu Gjellë Gjellalu, pra mu bo musliman. Pika ja ka nisë, përshim kër ju ka që letër romakve, persianve, egyptianve, kaja ka nisë, a i ka thonë përshimu, e ka qënë pazar një letrën, sa një ka qënë të do punëtor tjerë, jojo, ka morë letrën e ka qënë, Bismillahirrahmanirrahim, nga Muhamedi, i dërguar i Allahu, deri tek, ha, mbreti romakve, për nuk i ka kërku një herë, ushtrim për e ka kërku mbretin, njëjtë është edhe, shembulli Allahu që është më i larti, Allahu e kërkon mbretin e gjymtyrve dhe është zemra, por nuk u nështru mbreti, këtu shtart me dash diçka kote kam. Sa dush ushtarti me thon dora ime pe do çeta. E do, po mbreti nuk e do. Atë çka se do mbreti, atë çka se don kryesori i kret synimit nuk ban dobi. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye. Thot andaj thot të gjitha veprat, të cilat kanë ardhur në fenë Allahu xhelel xhelalu, obligime dhe të pëlqyerat, thot kanë ardhur për me rregullu zemrën. Kanë ardhur për me rregulluar zemrën. Andaj thot, kur mbreti ti dërgon ushtarët e vet dhe ata të cilët i kanë në hizmetin e vet, thot si është e mundur që ai kryesori më munguar. Domethënë, a mund të para mundu vetëm një ushtri vepron. Tash portretizojmë ushtri që ta kuptosh me organe, me gjymtyr, me dur. Një ushtri vepron, lufton e kështu me radhë, edhe në fund duhet këtë tas se banë për kërkan. Ska, së është e mundur kjo. Pa tjetër ato kanë morë urdhër për dikujna. A ka mundësi, për shemë, me pas ushtri në botë, me thanë, neve nuk në interesën që ka thëtë komandante jonë. Azë mbrejti jonë. E mirë ju, për shka lëvizni? Qështu këtë lëvizni na. A ka do bibi kësajna? Ska. Kështu do të thështë edhe gjymtyra me zemrën. Qka dhe se gjymtyra lëviz, por nuk është zemra aty e pranishme. Ska do bi? A në vëzër, duhet vazhdimisht ne të koncentrohemi. Gjymtyrët e tona, a janë të lëviz në raport me atë qka e do zemra jona apo jo? E pastaj të shikojmë se qka do zemra jon? A e donë Allahu në gjelluar, a e donë për nga mberin s.a.s. A e donë atë qka e donë Allahu të bareke, o e tjara. Gjithashtu, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, në libën e tij Bedaiu el-Fawaid, thot, kush do që e mediton,
fejnë e Zotit Gjellë Gjellalu. Në burimet e veta, në fillet e veta, do të kupton dhe do të di lidhjen e fuqishme që ka vepra e zemrës me veprën e trupit. Pra nëse e mediton shëriatin mirë, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, ki me e gjetë se së ngushtë janë të lidhta veprat e zemrës me punët e gjymtyrve. Thot, dhe do të kupton se veprat e trupit zbëjnë as një dobi pa zemër. As një dobi zbëjnë pa zemër. Dhe se veprat e zemrës janë më farz për robin se sa veprat e trupit. Obligimi që e ka zemra për Allahun e ka më të madh se sa që e ka dora. Balli jot i besejde Allahu Gjellola 5 herë në dit. Zemra jote sa herë në dit i besejde Allahu Gjellola? Si është e duhura? 24-7, pa ndalish. Se, për shemë, ka dhe një zemrë që dhatë një 5 minuta se duha lajnë. Hasha vë kella. I madhështë Allahu Gjellë. Pse? Së mundët. Po, se ishtë dhe në baj kër e ka lip me balë. Ama me zemrë, së nana të edashtë Allahu Gjellë Gjellë. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye. Thot, zemra është ajo që e dalon besimtarin nga hipokriti. Qështë dalon muslimani prej munafikit? Pi për jashtë janë misoj ato. Zemra e dalon. Zemra e dalon. Pasa e thot, a është e mundur që dikush të hinë në islam pos me zemrën e vetë para se t'i dorëzohen gjymtyrët e trupit vetë? Pra mund me paramenu dikush vëzër me hinë në islam edhe me kështu me përfitirue, me thonë qyre zemrë alas ka hinë në islam po duhen e trupin me ishtije. Së është e mundur? Krejt ka hinë në islam që ka thonë po ka qef zemrë, po me zemrë po du me hinë. E kështu me ratë. Pra njëzit e se të hinë në islam jashtë a hipokritave, ata hinë me dëshirën e zemrës. Pra i nështrohet trupi dëshirës së zemrës. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, adhurimi i zemrës është më i madhë se adhurimi i trupit dhe më i vazhdushëm dhe më i pandërprer. Pra adhurimi i zemrës nuk dalet fare. Thot, adhurimi i zemrës është wajib çdo vakt. Dhe kjo vëzër shumë më rëndësi për të kuptuar. Se, po shemull ti zemrën tanë e ki obligim me janë nështru Allahot për ndërprejë, gjdo vakt. A trupin, vakte. Po shemull, ti mere namazin e mere, 5 vakt namaz e kije të ndarë, sabah drek, i kindi, aksham jaci. Mrena këtyre kohërave, qka ban ti, ti i bindish Allahot gjilë gjilële. Mirë, mere agjërimin. Ti agjërimin e ki obligim një herë në vjetë, një mujë. E mrena vitit një më të mujë, shka ban? Ti beson një më të mujë se e ki obligim me agjëru këtë dhe në Ramazani. Ti për tash përblejesh. Dhe më dhënë tash, Allah në mundësot me mëni Ramazanin tjetër. Na besojmë se Ramazanin nëse në ze, qëfar e kemi obligim me agjëru e. Që kjo, qëfar është që kjo vej për e zemë, se të që tu agjëru tash. Nësë do të dikush mirë, me të zonë Ramazani tjetër, a e agjëron që kështë e ka agjëru të kalumin? A thu, se di valla ku të vejnë në Ramazan e këshirja, e kam obligim a jo? Jo, qka thu? Jo, unë e kam obligim. Shehë Ramazan e ledhi unë zile fi il Kur'anu, hudën lin nasi ve bejjinati minel huda ve l-furqan, femen shahide min kumu shahra, feljesum hu. Ramazan e është muaj që ka zbit Kur'ani dhe udhëzimi. Kush do të që e mërin, a e ka obligim ma gjëru. Që kjo e ka obligim ma gjëru, janë dy ndarje këtu. Ndarja e parë që ti e beson se çdo herë që e mri Ramazanin detyrohen ta xheroj edhe kur vjen Ramazani. Ti për shembull tash e ke fal akşamin. Ti beson bindshëm me detyrë xemrës se kur vjen jacia e kam obligim mu fal. A e mrin jacin ose mrin nuk është puna jote. A e kuptove? Pra zemra duhet më nënshtrua. Zemra duhet me u nënshtrua. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye. Thot, mu për këtë arsye imani është detyr e zemrës pa ndërprer, ndërsa thot islami është detyr e trupit me ndërprerje. Dhe vini e këtë dalim të madhë, vëzër. Shpesh njëzit suni dalojnë këto. Thot, imani është detyr e zemrës pa ndërprer, ndërsa islami është detyr e trupit me ndërprerje. Edhe njëherë, imani është detyr e zemrës. Hiç pa ndalë. Së mundesh me thanë 5 minuta ja dhash zemrës pushim, mos t'i besoj Allahit. Hasha vë kella. Së mundesh.
Ndërsa thot, islami është obligim i trupit me ndërprerje. Por shimu prej islamit është, që i ka thonë a.s. është ndërtuar islamin bi 5. Apo, këto vepra të jashtme janë, qëfar? Janë të ndërprerja. Por shimu, njëri i kurin islam, e ka obligim me thonë, na por shimu, elhamdulillah, kemi linë musliman, Allah në mësovë më konë musliman hakikat, tëpse lindja nuk këtë bandë dobitë Allahu të bare kjo e tjala. Mirë, ku njeri në islam vëzre ka obligim me thonë e shëduen la ilaha illallah vë e shëduen në Muhammeden Rasulullah. Dëshmoj me bindje të plotë se nuk ka zoti cili meriton adhurimin pos Allahu Gjelluala, dhe dëshmoj se i dërgua Muhammed e sëlam është i dërguari i Allahu sallallahu aleyhi vësallem. Këta sahara ka obligim me thonë njeri njëherë ku t'hinjë në islam, njëherë ku t'hinjë në islam, sahara ka obligim me zemër me thonë qëta hish panar, hish panar. Nuk mund është me thonë e kam pason shahadetin, shahadetin e thunë njëherë me gjuhë, pastaj vazhdon me zemër ish panar prejë derë që të takojshë Allahun të bareke, të bareke wa teala. Thot i mënkajim El Gjozije, andaj thot ajo e cila e mban imanin është zemra, ndërsa ajo e cila e mban islamin është trupi. Pro veni që ka e mbart imanin o zemra, imanin nuk rinë ndor, imanin nuk rinë mbal. Andaj përshemu munafikat janë falë me penga me në sëram dhe nukon qafira. Andaj dhe kjo shumë më rëndësirë dhe me regullu zemrë. Mos regullimi zemrës i ban njerëzit lezër mukon jo vetë vetja, jetoj një bot tjetër, dërsa zemrët të tyre janë në një bot tjetër. Thot Ibn Qayyim El Gjauzije, thot ndërsa harful mesele, thot ndërsa teli, peri i hol i kësaj mesele është se, dhe kjo është shumë fjali e madhe për ta shkruar në zemër para se me majt men. Thot Ibn Qayyim El Gjauzije, ndërsa peri, pra filli që e danë këtë mesele, peni i hol që e danë këtë mesele është se punët që bëhen me trup nuk janë ibadet pos me një jet, e që para prakish ka tha që e ka vendin zemër. Pra për qembo, nëse njani lidhët namaz, po se ka bo një jet mu falë për një me, Allah me ty jënë saf, që këtë të dhvim ma vonë disa prej veprave, realisht, a që të falë? Realisht, a i? Nuk o të falë. Qka e banë falë më në cakt një jeti? Një jeti ku e ka vendin? Një jeti ku e në gjuhë? Jo, në zemër. Në? Në zemër. Andaj të dimon kaj me gjëzije, nuk bëhen në veprat e trupit ibadet, pra nuk logaritën ibadet, deri sa të ndërhyje zemra. Deri sa të ndërhyje zemra. Kjo dhe zërë është e përzishmja e vlerës e punës së zemrës, karshi veprave të trupit. Tani të t'indajmë, do më anë më detalisht. Veprat e zemrës, punët e zemrës, janë bazamenti, themeli i të shpëtuarit në ahiret prej xhenemit dhe të fituarit e xhenetit. Po njerëzit vëzër punojnë shumë vepra. Prej tyre më e madhja është imani në Allahun xhelaluha, tauhidi i Zotit xhelal xhelalu, bëria e farzit, e kështu me radhë. Mirë po vëzër, para se kjo me kalu në gjymtyrën e parë, të përshemull gjuhën, ajo do të më zonë vend zemër. Andaj njeriu vëzë shpëton te Allahu xhelaluha me zemër, jo me trup. Nga se trupit i bin në vajgjibët krejt ka mundësi mira. Ketë vajgjibët mund mira, ketë farzë mund mira. Zemrës nuk i bi asni vajgjib. Nuk i bi asni vajgjib. Andaj, për këta dhe zërë ka shumë argumente që baza e të shpëtuarit në akhirat është zemra. Thetë Allahu Gjellë Gjellaluhu, illa men etë Allahe bi kalbin selim. Thetë Allahu Gjellë Gjellaluhu, nuk shpëton ditë në kiametit pos a i cili vjen të Zoti me zemër të pastër. Do e mosë më arë me zemër të pastër. E zemër e pastër dhe zemër, por shemo, përmendëm i gjëratë në kaluar. Njeri ju dorën e fshin me, kur të përlijet me gjëratë caktuar më që ka fshirë. E fshin trupin, e fshin petkat, apo, me qka e fshin zemërën? Me qka e pastron zemërën? E ku e din zemërën që fare e kemi? A me na veç, a shkejt e thotë, unë jam zemër mirë, si cëli, thotë. Shka di njërë me thonë, unë jam zemër prishti. Pështu jam zemër prishti. Ska mundësi. Këtë e zonë vetën zemër mirë. Dhe kjo në bëmë neve problematik në regullim. Pse? Sepse na realisht, për shemë, mund të dëgjojmë për përmisimin e zemërës me menua tjetëri. Apo, si ku zakonisht që këtë thonë, a e një të hoqën që ka tha. Po, ti e një të, për shemë. Zakonisht, na kemë qështu e këna.
shumë mirë që hoxha po kallëzon për të punë, se ka doktus morin vesh. Mirë, po t'ja për veti që kena me bo. Me nënësi dhe zërë, fillim e mbarimot, ti me pështu vetën, leje filanin, shpesh e problematik dhe zërë në dërës me dalë ti filanin. Valla, që këtë tanë shkaj përmeni hoxha, e kam një dosë në duke të kalopir i shkjo. O i ri kalop, po ty atëri. Andaj, shumë me nënësi dhe zërë në dëgjimin e ajeteve, dëgjimin e haditheve, me thonë që këmë roki mua. Nëse nuk të rokë shpesh, ti e ta di se problematik i e. Nëse nuk të rokë shpesh, a, nëse ti vesh dalë, thot, që e dul filani, që edhe filani e të dalë, kitë gjamija del t'is del. E Omër Khattabi dhe zërë ishte ndryshe. Cka tha? Tha pasha Allahum, Gjelle Gjelalu. A koni përgëzum me gjenet? Ka thanë, ditën e kiametit, me dalë para Zotit, me thanë Allahu Gjelle Gjelalu, këtë ropët e mi janë për në gjenet, vesh njani ka me metë për në gjenet, vallaj, ka thanë ishatu të nëse unë jam ajë. Shkohet e zërë, Omër ibn Khattabi, dhe me qëta ka shpëtuaj, ka thonë, ketë me dalë për para Zotit, me thonë, ketë kini me i në gjenet, vesh njani hi në gjenet. Ka thonë ishatu të musam qaj njani. Na dhe zërë, që këshmi thonë, mas i ka na vesh njatë 100% si jam unë e qaj. 100% nuk jam unë e ajë. Por këtë arsye edhe na nuk rregullohemi. Andaj rregullimi i njeriu të bëhet duke i marr këta ajete përsi për vet. Edhe jo më bëhet vezësi, domthon shurdh e Mehmet e ç'po shohmi, kur shohmi ajete të mira që përgëzojnë për xhenet, ç'e unë këtu. Munafikat ç'e ki filani, çafira ç'e edhe këto filana ç'e. E ti i mirë apo? Po nuk shpëton më kështu te Zoti se ti. Vesh, ndaj na vesh vetë vladit vetëm, domthon kur dëgjojmë që ka mirë diçka, a keni pa zakonisht, si të përmenë të imë një burë e qonë kryo njani. Që për qonë kryo? Ti pëse për qonë kryo? Apo këtëm që përni me bësh burra, u zë bësh burë e burë, ose dhe me kohëllë të kështu mëral. Kote të ki, kote se shkun për burnijën në Facebook, kote se shkun për në Twitter për Facebook, për burnijën, kote. Pa u ka më burë, hakikat, kote shka shkujnë, allëzë. Wallahi kote, sepse nave që lonë në vetën. Andaj kanë arë plot të djetarë të partë muslimane, edhe janë pyjtë për sinceritetin. Kanë thonë sinceriteti është ai cili, nëse nuk e ki mos u muna, nëse nuk e ki mos u lodhi, s'ki shkallodhe, pse, se ato janë vepra pa mana, pa sinceritet, e kështë të mëra. Andajzër, pune e parë, apo dalimi i parë, në mes veprave të zemrës dhe veprave të gjymtyrëve është cila, se pa vepër të zemrës nuk shpëtohet. Baza e shpëtimit Allahu Xhelal është vepra e zemrës. Dhe këta për këta ka ajete shumë në Kur'an. Prej haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që argumentojnë se baza e të shpëtuarit Allahu Xhelal është zemra, është hadithi i njohur i Enesit, ku thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, dhe thot transmetuesi, thot ishmi ulur me pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam dhe tha alaihi salatu wasalam, yatlu'u alaykum al-ana rajulun min ahli al-janna. Tani do të del te ju, ai qendonë jam i kanë tash vjen njëri banori i xhenetit. Thot dhe dul një njëri prej ensarve. Po jo pe muhaxhirëve të Mekës, po ka dal prej ensarve. Mjekra e tij ishte e lagur nga abdesi. Mjekra e tij ishte e lagur nga abdesi. Kur ardhë nesërmja, pejgamberi sa më tha të njëjtën. Kur ardhë dita e tretë, pejgamberi selam e tha të njëjtën. Dhe personi gjindej në të njëjtën gjendje. Personi gjindej në të njëjtën gjendje. Thot Enes ibn Malik. Thot kur u çupi pejgamberi sa nga mezhlisi, Abdullah ibn Amr ibn al-As tha pishoj pas. Edhe i ka shku pas. Këti njeriu. Këti njeriu nuk është përmend me emër. Edhe i ka thonë këti njëriut, që e ka thonë me nësëmë, qëki shka hinë tash është banori gjendetit. I ka thonë Abdullah ibn Amr ibn Asi, ka thonë, unë kam një problem me babën temë, edhe ku mbo besës hinë shpitra ditë, për me e qubë bejën venë, a ka mundësi me hërtëti me fletë. Qëllimin e ka dhe zërë, ta shohë që ki banori gjendetit i përgzuar në gjuhën e pejgamberit, alayhi salatu wasalam, qish po vepronë, qka banki që është banordi i gjenetit. Thot, tregon Enes ibn Malik, thot, Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, se ka ne tek aj trenet, ka flet trenet. Thot, dhe nuk ka pa që natën falë namaz. Zakonisht ashtë e ka prit, ki sigurisht si ka veç farzët,
Po ki natën, si të vjen natën, ketë natën e ka namaz. Qështu e ka pritaj? Mirë po vëzën, namazin natë është tashë, realishtu është vepër e trupit. Dhe këtu vini rejë vëzën se ketë trupi këtu mungon. Ska në trup kur gjokë, njeri shka i ka thanë, ale i sëlasam qikit shka një tashë, është banori gjenetit. Thot, Abdullah ibn Amr ibn Asi. Thot, vetëm se gjatë natës, kur fleke, edhe rotullohi, pro preja për djatas majtas, e përmente Allahum gjelle. Pastaj, qohoj për namazin e sabah. Qohoj për namazin e sabah. Thot, shkuan trinet. Thot, Abdullah ibn Amr. Thot, wa kittu en ahtira amele. Thot, une për pak, kështu thonë, s'pa akur gjopi këtina. Shkuvezër? Se realisht tash ke ka këshirë për jashtë. Ka thot, kittu për pak. Ama, pse ka thonë për pak? Se për nësame ka volos atje. Aja ka vënë vullën, që kja pa në originejt, dhe hajtë ti në nxmoje tash. Tash, për pak, thot, kur gjonë s'pa është e ki. Ndërko që ki murë, qëmim gjenetit pin dunja. Thot, Abdullah ibn Amri. Thot, dhe i thash, ja Abdullah, o robi Allah. Dhe shikon vëzhe sa presis janë sahabët. Se ka kalzu kusha. Dhe se si interesant i kusha i personi. Me në cilën në gjarja e tina, i thash, o Abdullah, ati ka drejtu ati personin, dhe kjo është Abdullah, ibn Amr ibn Asi, i ka thonë, o robi Allah, unë si jam përla me babën, e asë që kam pas problematik. Ka thonë, mirë po, unë e kumë dëgju, tri herë, pe nga mberin, sa dhe qëllim, duke thonë për tyje, se tash hini banori gjenetit, tri herë ki hiti. Tri herë ki hiti. Thotë edhe erra me këshirë, që ka banë, që ta shopë, se je banori gjenetit. Vini rejve, zë këtu, kuro zemra e pastër, kur zemra nuk komen e madhe, kur zemra s'ko zili, kur zemra nuk dimulazdruhe, nuk tha ki, e di dikush ki artë ashti, ka dalen ja, që ki artë e gjinit lija, kjo problema dhe zë të na mukon, në udhu billa, nuk di, qëfar romani këshmi mujt me shkrujt, njani për neve, për vetin e vet, me pas vullën e gjeneti. Para më gëzër, mës me e dit njerëzit, hiq, që shu bëzër, nuk e din hiq, njerëzit nuk e din, ti ki vull pi Allah i që i gjenetli. Allah ma vëmë gjenetli. Ama këtë vull se di kur kush. Edhe vend dikush për shembull të shanë ti e. Ti e këshirë dhe vërë. Ti të vull në ki mrejna. Ti i banor gjenetit. Ose para më nasilë me qëta pa e pas vullën. Na. Tash, apo duket zbavice para më ndo me pas vullën në gjenetit. Nasilë me si me e pas vullën në gjenetit. Dhe me kanat e shabë e ki. Banor në gjenetit ta. Biri vetit masë vëllo. Ka dalë vëllo se si e banor në gjenetit. Ka dalë se nuk je banori gjenetit. Ato ofendon dikush, atë kritikon dikush, atë qërton, po si je banori gjenetit. Se se ka kritiku për nga meni, zala qëllë. Disa njerës vëzër i kanë bojnë, njerës si për nga meni, zala. Si ta kritikoj, shatë ke kritiku për nga meni, zala qëllë. Kë nukon rego vëzër, dhe shkon shintria në altë. Shintria dhe paprekshmëria e fjallëve është vetëm e Muhammedi sallallahu alihi wasallam. Shikon vëzër, thot, une erda të ti dhe dashta me e këshir se qka banë. Dhe shikon qka i ka thonë. Ka thonë, po nuk të pash se ti punon shumë. Nuk të pash se ti punon shumë. Pi jashtë. Thot, a ka mundësi me më kalzu? Qka ka bo? Qka ke bo? Që për nga meri jonë, sallat sëllem, me thanë, që ta shhin një banorë gjenetit. Ka. I ka thonë, ky robi, ensariju. Ka thonë, nuk ka, po sa qka e pave. Tre natër nejtën me mu, ta shkë, kiti pave. Qa qka e pave, qa jërë? Thot dhe kure ktheo a shpinën, më tha, në luveq pak, më duket një ashtë, ka thonë nëse është që kjo, ka thonë, gajra enni la e gjidu fi nefsi li ehadin minel muslimin gishen, wa la ahsudu ehaden ala khajrin a'tahu Allahu ija, fa kale Abdullah, hadhihi leti belagat bik, wa hi leti la nutiku. Jo, kjo shprejnë, lezer, që kjo e ka bo banor gjenetit, para me ndoni. I ka thonë, ndalë, vëq pak, që të këtë lafin të fundit të të thamë dhe shko. Ka thonë, ndalë, mdukët, supozoj kjo. Ka thonë, vini re, vëzër, kjo është du të shkruur me ari, se që kjo e ka bo banor gjenetit. I ka thonë, unë në vetën time nuk ndi për asë një prej muslimanve në zemër mashtrim për ta. Tja baj kështu, tja baj ashtu, tja baj kështu. Asa muslimane ka kështu. I ban 450 plane për ta. Masanena thot, e është ta që akum lënë Allahit. E këto 450 plane që i banë ku jelove.
450 mashtrime ti menon, 5 milion mashtrime ti menon, mos ani thot, wow, zemra pastor. Që shjove zemra pastor, jo. Zemra është e kullume. A tu piku mjalt, Allahu na fal të gjithë, ja rabbel alamin. Që ka thon, për asni musliman nuk ni ta mashtroj diçka. Dhe që ka thon, ka thon dhe për asni musliman që Zotë ja ka thon, qëfar doloj hajri, une nuk e gjelozoj. Nuk e gjelozoj. Dhe se të na problematike kjo. Të na mujna mu falë, për shumë të nditën. Po na e kena problem se me, problem se me, pa, dikujt një të mirë mërë me ja pa, pikaki. Që kjo pikaki të qishë dujë banë e tefsir, kjo në gjelozi. Ska kuptim tjetër kjo. Kjo vesh një kuptim e ka, kjo zili. Qka i be kjo pikati? A e di që ka Allah. Ka një Allah i cili i furnizon robrit. Ti kur thu pikaky, pikaj, qka i be kjo? Kjo i bje se ti ke arru që i ka një zotit që li furnizon rëpë të vetë. Onda nuk ka kuptim fjalla prej nga ky. Thot, Ensari, thot, dhe nuk e gjelozoj as një njeri pi muslimanve për ndo një hajt që ja ka dhënë Allahu Gjelluala, i ka thonë Abdullah ibn Amr ibn Asi, radiallahu anhuma, vardahuma, ka thonë, e, kjo është aja që ka ta paska mëritije. Që këtë paska, në gjitë, lartë tyje, që këtë të një që ka thonë, ka thonë dhe kjo është ajo që unë së mujnë me ba. Që këna së po mujnë me bana. Hadhi, leti, lenu, tiku, këtë nuk mund të bëjmë. E pse, o dhe zër, sepse kjo është e eranë. Vini rej, dhe zër. Vini rej. Përmendëm shkurtimisht, në gjarën Abdullah ibn Amrit. Që kish ka e ka ndjek pas, Abdullah ibn Amri i që ka shku pas që ti të përgëzurit me gjenet. Ky, adin që fa njëri u kanë? Adin që fa njëri u kanë? Një, ky njeri o kanë nga më i badetgjit e sahabeve. Kur përmenën sahabët, përmenën atë që kanë bërë mas shumë të i badet. Për të rë është Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ka agjëru si kërkush ka agjëru. Ka bërë namaz natë si kërkush tjetër. Tjetër, e dyta, ka qenë nga ata të cilët e kanë martuar njërën nga gratë më të mirat zamanit vetë. Dhe që ka ndohë dhe zër? Asë që e ka prejk me dorë grënë vetë. I kushtuar në adhërim. Dhe se ka orë baba vetë, Amri, dhe ka vetë e reje në vetë. Ka thonë, që shoki me ty? Ka thonë, sa i përket i badetit, ka thonë, një më rëgjull, më rëgjull. Sa i përket adhërimit, s'ka burë, si ki. Së di unë kështë duronë, që shtu. Ta gjëroj e të nditën, të falët, të natën, hiqë. Pasa që e ka thonë? Ka thonë, lem një ta, lena firashen. Kur me mund s'ka rrën shtratë. O dhe dhe, njerëzit binë me mendën e vetë në shtratë me plot pigrave. Kinë në shtratë e ka pasë e ka prejkë. Sa njeri, thot, mukan, kje e ka pasë se ka prejkë. Grujet vetë halal, se i përkushtun dhe i Zotë i Gjellë Gjellalu. Aba, u alem ju vetë të shlena kenefen mundu e te inahu. Thot dhe nuk u shmorë me neve, nuk, në, mon, nuk e ka ngarku me asë një sen grujën e vetë. Shikohë se këtë adhurim, kur ka artë kjo puna se kam gjelozi kërkan, nuk e ja bajshërën kërkujës, ja menojshërën kërkujës, që atonë, kjo e ranë. Kjo e ranë. A nëse nuk është na prej jashtë, apo, mundë njëri ju plot prej vejbra me bo, por prej brenda është problematika. Ando dhe zërë, kjo adith argumenton, se nga veprat më të mloja, me dhe cilat njëri ju arrin pozita të Allahu të bare kjo e tjala, cila dhe zërë, zemra. Me që ka shpëtu kjo ensari ju? Me që i ka thonë për nga mësëram, se kjo njëri ju gjenet li. Tre dit e ka për cilë. Tre dit e ka për cilë. Natën namaz nuk ka falë. Vesh kërë ka rëtullu e në shtratë, ka thonë, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah, kaq. Ka që ka falë sabajnë, kaq. Dhe ndër i ka thonë, s'ka kur gjatë, qëto. Shko se salet fitohë dhe vëzëzënit i kura këtu pastër. Kur së këtu pastër, sa duhë që epizor. Për nga meri jonë, sallallahu alaihi wasallam. Kër i ka arë një njëri që ka të transmetu imam Bukhariu, o konë të eda plashkën për nga mele alej salat dhe selam, dhe njëri për njërës dhe i cili o konë i pari për i khavarijgjve, i ka dhoni, o Muhammed, bahu i drejtë se ti sje i drejtë. Bahu i drejtë se ti sje i drejtë. Edhe për nësa mu ka munu shumë, ka dhonë që shumë thotë kështu ki. Ka dhonë Allah e më shirovë, vlavin të musajt edhe atë kanë munu edhe mu po munoj. Pasa i ka dhonë, ku shan i drejtë nëse mu s'jam i drejtë? Ku shan i drejtë nëse mu s'jam i drejtë? Çiki njëri o vëzër, që a i ka thonë për nga mësëram, ba u i desë të i sjeri drejtë. A din sa u ka falë? A din sa u ka falë? Ka 10 saat në ditë, pa u nalë.
Edhe i ka ardhë i ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Bau i drejt." Keni bau disa thotë, "Bau i drejt se pram kam agjëruar. Allah jam me mua." Kur u bëmë në ditë të agjëru ditë të vullnetar, Allah me ti. Pa e pastru këta. Mirë vëzër, çka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Shikoni vëzër, se për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam njerëzit nuk janë qenë si sahabët, që e kanë veç mira mu kanë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Jo, ata kanë sahabët kanë pas jeta vdekje. Khalid ibn Walid transmetim ka ardhur sa u kanë aty. Ka thënë Rasulullah ata drejtoi këtë njeriun. Po mënyra ata drejtoi mënyra. Ka thonë mësëm, jo. Jo. Që kjo problematikë, si Allah e ka bo kader me dalë për këti njeri plot. Pasaj, kjo ka kalëzhu për nga mësëm, se kur dalin grumull këto, që shmi diktue? Ka thonë këshyre, e lexojnë Kur'anin ma shumë se ju, falën ma gjatë se ju, agjerojnë ma shumë se ju. U dhëzër, në feja, ka dishka matë madhe se me lexu Kur'an? Me falë namazë, me agjëru e Ramazan në file jashtë agjërimit. Qka tha për nga mësëram? Ketë këto vejë pra s'ju shkojnë zemër. Kanë atje shef kokra idiotit i thot për nga mberi së Allah qëllën bëhu i drejt. Që me bëhu i drejt? E ku shumë Muhammed e sëram? Aja ka mësu që ka nga drejtësia ki i thot bëhu i drejt. Sikur që plëtë sot shkone mësën për hoqës shka është imani, shka nga të uhidi, shka nga islami, mësën i thot ti se ki të uhidi. La ilaha illallah, kënuk është parë dhe zënë nënë, ndu një, mërët ti ku e mësove qëta, ka zëmë ku e mësove, ti se ke ditë këta, hekë, bema mu informatë në qëka ta dhash, hajde foltash, të bemi mu njerë informatë në qëka ti dhash, foltash, ama, qka ama, andaj dhe zënë nuk duhet, njerëzit, këtu e kam problemin, te zemra, andaj tha Abdullah ibn Amri, tha une që tansë për muj, hajde provoje dhe zënë, provoje, mës me a dash kër kujtë keqen, provoje. Këmi anisë, minë njerë cërgullohet me frimë, me shtipje, krejtë cërgullohet. Se minë njerë kam e tarë në krije, edhe filani ta, edhe filani du të mirë më janë dashta. Kanë me tarë një 4-500 filana, se si meritojnë. E këtë janë njështë si me thonë, ki e meriton, ti si meriton, atër ti për një menë nuk e ki pasruhe zemrën tanë. Andaj, ti shëllë e zë njerëzit, se gjithë shka mundë me regulluhe. Apo, ama, qëfar, së mundë me regullu zemrën e vetë. Kjo dhe zërë është e para. E dyta është se veprat e zemrë dhe zërë janë sebep që njeri ju me i fitu gradat e larta në gjenetin Allahu Gjelle. Gradat e Allahu të bare kjo talë dhe zërë nuk fitohen me shumë namaz, me shumë zëqat, me shumë vepra vullnetar. Në farës muslimant janë barabart. Për shemë, nuk mërë dikush me thamë për shemë, a di shka unë jam maj musliman i mirë i fali 7 reqat sabah. Ja. Dikë mi falë. Po unë e du me kalëzhu si jam maj mirë këto. Shkëve dhe sa është i drejtë Allahu Gjellë Gjellë. Farzën e ka po barabar. Njënë dhe po unë e du me kalëzhu Allahu që e du ma shumë. Ani dhe kalëzhu me zemër. Ski nevojti, me trup, ski shka me kalëzhu ma shumë. Shkëve dhe tani dikush të po unë e duve manalt. Manalt me im gjenet. Allahu na mundësot me mëri me pengamberin së Allahu Gjellë. Me qka me mëri dhe zëna. As se kena pa, as me sahabe se kena jetu. As me qka mu lidh. Besh një sana ka met zemra. Zemra, dhe Enes ibn Malik radiallahu an një ditë për ditë dhe ka artë e për nga me sëmë, akon pitrive dhe i ka thonë, ja Rasulallah, unë s'jam me këto të mloj që ka rriti e Bubekr në Omejnë, Othmanin, u i një nalt. Ka thonë, ja Rasulallah, i ka thonë, s'po mujë në mimri këto veprat e këtyre njerëzë. I ka thonë, për nga sëmë, e ti të shka ban? Ka thonë, ja Rasulallah, unë ju du juve. Unë dhe që klasë, unë ju du juve. Për një me. Ka thonë, po njeri o ma qka e do në gjënët. Njeri është me atë, qka e do. Pa në zonë, njeri është me atë, qka e do. A ka ma pak, qëmim se dikush me thonë, ti me mu, ki mu kanë, vetë që më do. A po problema me dashtë. A e do për një me, a nuk e donë, vërtet. Andaj, prej sebepeve, të ngritjes, së shkallëve në gjënët, qfarë o vezër, jenë një vargë veprash, të se të i kthehen zemrës. Por shemull, adi që kanë zinë imam, atë Tabarani. Nga Ibn Abbas radiallahu an se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka dhënë hadith inna lillahi julasa yawm alqiyamati an yamin al'arshi wa kilta yaday llahi yaminun ala manabira min nur wa wujuhuhum min nurin laysu bi anbiya'a wala shuhada'a wala siddiqin ka thana alaihi sallallahu alaihi wasallam Allahu jalla jalaluhu do të ketë njerëz të cilët do të ngrit në karrike të larta nga djathta e arshit Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe të dyja duart Allahut janë djathta.
Kështu ka thonë alayhi salatu wassalam. Ka thonë janë në mimbere prej nurit. Ftyrat e tyre janë plot nur, nuk janë as pejgamber, e as shahida, e as siddika. Pra as kanë rad shahida, as janë pejgamber, dhe as nuk janë siddika se Abu Bakr siddiku. Qile ja Rasulullah menhum. I kanë thonë ja Rasulullah kush janë këta, as shahida, as pejgamber, as siddik, kush janë këta? Ka thonë alayhi salatu wassalam, humul mutahabbuna bi jalalillahi ta'ala. Me çka o vëzër? Tash, zakonisht këtu çka pritet. Kur ti thush dikujt, ka me hip më karrike në djathën e arshit. Në djathën e arshit. Zakonisht njëri thot, pengamber. Pensëm ka thot, sa pengamber. Shehit, sa shehit. Siddiq, sa siddiq. Kushoja Rasulullah. Tash, ti e supozon një punë si të pengamberit, si të shehidit. Çka ka thënë Allahu subhanahu wa taala? Ka kthini ti një vepër e cila e zemrës. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ata janë të cilët duhen ndërmjet veti veç për hir të Zotit xhelel xhelal. E tash na këtu kret duhemi për në vetë për Allah. Ktu për shirete, për foto, këtemi për Allah. Te Allah ka diçka tjetër vëzë. Nuk mashtrohet Allah, nuk i bëhet Allah vera Allahu xhelel xhelal. Nuk shkon te Zoti me like. Ti ja baj like, ta e du për Allah. Ti si ja baj like, ta se du për Allah. Kto janë filmat Facebookit dhe YouTube-s, edhe të internetit. Te Allahu jo diçka tjetër. Andaj janë një njeri te Abu Huraira radhiyallahu an dhe i tha unë ti du për Allah, tha thuj um dos leket muhabet. Tha valla du për Allah, o tha leket muhabet. Sa problem me ndash për Allah? Tha po unë du për Allah. E tha unë me shtije dorën kolet ton. Ai dhnohsh. Dhe zonja s'u kujton, unë e dua për Allah, mos më pëlqen. Mos e prakat. Po çka do ti? Snimon këtu, s'përkrahati, çanati, të ofendon, përdhos, të bën 500.000 plane kundër edhe në fund. Pashani Allah, tash është normal. Wallahi billah kjo e pazarit. E Allah dhe zë ku po jet tash? Disa njerëz që këtë senet i kanë qenë tavolin përveç kanë arruse me zemrën e vet me lidh Allahu xhelal xhelal. Çka tha Alayhi sallallahu selam? Humul mutahabbun fi bi jalalillah, ata duan veç për madhninë e Zotit. Allahu na bëj fitën ya rabbel alamin. Po para se mund na bëj fitën, të mundohemi mos me rrejt veten. Shumë ne ta rrejt veten. Keni pa? Kemi kur ndonjë shpesh, tani mos ti konkretizojmë xharat, shpesh bëzo njerëzit, keni pa, kur i poshtatet dikush ne e dikujt na thot sa i sinqert ka bëu Allahu ti vëllah. Këtë po pajtohesh me mua. Po pse pajtohet me ti? Çka ka lidhje këtu Allahu? Çka ka lidhje këtu Zoti? Pse ti në njëri kur e gjen që pajtohet me ti, ti kujton që Allahu mos më pasqeu ti e subhanallahu. Po pse më rresh çka ka lidhje Allahu këtu? Ai ti mundesh me gjet një shka pajtohet me një shka tjetër. Ai shka më thon tash, Zoti ka qenë ti për mua. So kështu, do të mudash për Allah në emër të Allahut, mos më pas interes tjetër. Po më ka veç Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu vëzë kanë ardhur shumë prej haditheve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilat e bën njeriu mungrin shkallët e xhenetit, askënd bajnë me gjymtyr. Për shembull, vëzër, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai thënë Imam Abu Daudi dhe Imam Tirmidhiu ka thënë alayhi salatu wassalam, ma shay'un athqalu fi mizan al-mu'mini yawm al-qiyamati min khuluqin hasanin. Ka thënë alayhi salatu wassalam, s'ka diçka që e ranon peshorën e besimtarit ditën e kiametit si sjellja e mirë. Sjellja e mirë ose çka është? Sjellja e mirë. E i ke dhënë zor me dorë diçka? I ke dhënë zor me krije diçka? Ja ke bajt dikujt na thast? Jo. Çka sjellja e mirë ose? O sjellja e zemrës. Sjellja e mirë ose është shumë e lehtë. Ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ju suni mloni njerëzit me parë, se njerëz ka shumë. Njerëzit suni mloni me parë. Ka thonë, po mbloni ato me busqeshje. Qa të kushton? Pa pare. A dhe ka thonë gjeriri, se herë që e kumpo për nga mberin s.a.s. gjithmonë ka busqesh. Dhe zë nuk fitohet një njeri cili u busqesh njerëzve. Mone me më cita. Për nga mberin jonë s.a.s. Këtë njerëzit i ka mblu me busqeshje. Wa inne kele ala khulukin adhim, te o Muhammed e kije moralin e nalë. I moral që më zë nuk muhët. A i shka ju kesh njerëzve nuk muhët. Nuk e do zemra një njerit i njerit cili rri me busqeshje, me sjellet mirë, nuk e ranon. Si ku që ka thoni bënkaji me gjëzini, me deri gjithë salikin, Allahu gjilluala e do në besimtarin, i cili si ranon njerëzit, o i let, nuk armitson, nuk
nuk ju bëhet bar, ky njeriu vetë nuk muhet. A çfarë do të thonë nuk mposhtet? A kush mposhtet vëllazër? Poshtën e Bugjalat. Mposhtën është poshtët. Andaj shikoj Xhelili çka thot. Sa herë që e ku mba e ku menuçi gjithmonë ka më ka buçesh. Derisa njëri prej sahabëve për mësëm thot qash shumë ka buqesh për mësëm sa unë ku mendu se jam ma i da shumë të aj dhe nëse kër i këmë thonë ja Resulullah kanë e dëmba shumë ti unë të menu që këmë më thonë muë qash shumë ka kesh më tha ajshëm tha shirë Resulullah pi burave e pi burave babën e vet e masane e bubek atë Omerin masane Othmanin pas taj Aliun thot ja nisimi përmen do thash ku me dit ku ka më kafoni të anali ndodh pse ka menuaj që e do mas shumëti qasë shumë i ka pësqesh qasë shumë i ka pësqesh e ne Allah në përmisov të gjithë ja Rabbala Alemi gjitha shumë dhe zekarën ka pengamberi jo sallallahu aleyhi sallam adiz nga zirëmam tirmidhiju se pengamberi jo sallallahu aleyhi sallam ka than inne min e habbikum ileje e akrabikum minni me zlisen jo me lkijameti e hasinukum akhlaqan ka thonë për nga mberi jonë sallallahu aleyhi sallem prej njerëzve që mas shumë ti idu une Allahu na mundsof që Allahu na takon me për nga mberi sallallahu aleyhi sallem edhe të jemi dashur taj so njerëzve luftojnë me dash filani dhe allani por a bëjnë nga ardikush me dash zoti më kanë i dashur të për nga mberi sallallahu aleyhi sallem që kështë ka thonë aleyhi sallallahu aleyhi sallem dhe kujtë ju ka drejtu dhe zirë sahabëve ka thonë mas shumë ti që idu une qka pra që të njeri apo namaz, agjerim, zeqat, sadaka ka thonë alej sallat e selam dhe ata të cilët mës afërmi me muë ditën e kiametit në mezlis janë kush e hasin e kum akhlaka më të mirit për juve në sjelje më të mirit për juve në sjelje hadith jetët ka thonë se ka arë nga pengamberi sallat e selam se ka thonë alej sallat e selam a i cili e ka sjelljen e mirë, e mërin atë i cili agjëron edhe falet natën hisë pa unalë. Thot i bën ka i me lëzije, bille i ashkon. I ashkon. Që që ashkon, vëzër? Me sjelë e mirë, sjelë e mirë e randë. Sjelë e mirë e randështë. Andaj, e dyta vëzër që i përket krasimit të veprave të zemrës, me veprat e gjymtyrëve cilë është, se me veç me veprat zemrës, njeri ju dalohet shkallë me të tjera. Me të tjera. E treta vëzër, nga dalimet cilë a, është se veprat e zemrës janë nxitësit dhe t'i quajmë kushtimisht motori i veprave të gjymtyrëve. Pra nuk punon dora pa i thonë zemra punon. Nuk lëviz, pra njeri nuk lakohet me bo ruku pa ju laku zemra. Mune me bo për shtirje, për hipokrizi, ama nuk mundet me bo për shfar, dhe mon, për shemo pse dhe zërë, ka arë për shemo, agjërimi është i imi, haditën e Sahih Buhari. Këto veprat e birit të ademit janë për ta përveç agjërimit. Pse? Sepse agjërimi o vëzër është mundësia për mi kallëzu Zotë Gjellë Gjellalu se si jam hipokrit. Nuk jam hipokrit. Se këtë mund me menu që jam të agjëru, po për mi me unë e dje. Apo, andaj, veprat e zemrës janë ato që indzisin veprat e trupit me punuhe. Për shemë o vëzër, se herë që njëriju ka iman në zemrë, do e mos ka me dal në trup. Se herë që ka dashni për Allah në zemrë, ka me dal në trup. Andaj, ka thonë Utbetu El Gulam, ka thonë bidjetarët të muslimanëve të parë, ka thonë kushe e njef Allahun e do, e kushe do Allahun i bindet. Shikë dhe zëmë, kushe e njef Allahun e do, e kushe do Allahun i bindet. Së mundët një njëri me thonë, sa shumë e du Allahin, ku e thave këtë fjallë, në qëfar gjendje e thave këtë fjallë, në ashtë asfalna, ama, palavra, qysh në është asfalë në me du Allah qysh mund një jeri me dashtë Allah Allah i thot 5 vakë du mu i falë shire në është unës të gojë hiq asë që i bi ka gjamija kur ama që të liri që të kitë në gjamija shka janë matë dopcione a pse ani pse ato të ngojnë tije po së mundet shtu pse ato nuk gënjer kur thoi e hajjarës salat është mi u përgjit anda që ka thonë ku shë njef Allah unë e do e a i cili e do në Allah unë i bindet e kini pavës e a e këni po njëri kanë e do i bindet, e vladin kër e do i bindet, grujën kër e do i bindet, dosin kër e do i bindet, këshire kër se do, është do të shofën. Kështu është dhe një dhe zërë, njërëzit ca e dojnë Allahun,
e përkthejnë këta me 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 vepra. Ka thonë Imam Shafiui rahimahullahu teala, ka thonë kur të vendoset thelbi në zemër e tregon gjuha me frytë. Pra nëse ka bazë në zemër, nuk mundet më ka një dru shumë i shnosh, pema me e mirë mbot, me e ujita, me e njoma, e ka një të keqe, s'ka gjethe, edhe shumë e vishë, së mundet, pa të rhekja një cilësine, me e mire, s'së mundet më ka një, edhe me e mira, e njom, e ujit, kret, së qëtë kur gjo, asë një pema së të qëtë, asë një frysë së të qëtë, së shte mundur, e njëtë dhe zërë është me trupi, nëse zemra shnoshet, pa ti të reko me reflektue. Kjo është e treta. E katërta, vëllezër, është se prishja e zemrës apo punëve të zemrës i rënon veprat e trupit dhe jo anasjatas. Shikon, vëllezër, njërë. Prishja e punëve, pra kur kanë defekt punët e zemrës, ti prishin punët e trupit. A punët e trupit së mundën me ta prish punën e zemrës. Por shemë, vëllezër. Në do të bimë plot për shembëve. E para për tëre, sinceriteti, besnikria, transparenca, të qenurit original. Kjo, lëzër, e dalon fillimisht besimtarin me munafikun. Apo, dhe të gjitha vepra të cilat i bën besimtari, nëse nuk janë të sinqerta, të spaguhen për to. Spaguhen për to, bile mund mu dënu për to. Dhe për këto kanë ardhur hadithe nga pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam. Ati që kanë thënë Imam Muslimi nga Ebi Huraira radhiyallahu an se pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith, ka thënë Allahu subhanahu wa taala hadith qudsi, ana aghna ash-shurakaa an ash-shirki man amila amalan ashraka ma fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Un jam. Ka thënë pejgamberi, ka thënë Allahu xhelal xhelalu. Unë jam më i pavaruri për ortak. Së më duhet ortak. Allahu ja nuk i duhet ortak. Ketë njëzë ju duhet ortak. Ketë kresa ju duhet qift. Allahu nuk i duhet ortak. Ska nevoj më një mu me kërkan. Thotë Allahu Gjele Gjelalu, së më duhet mu shirk. Shirk vëzë në gjurë në araba është ortak. Kur ti spunon vetë, po e ki edhe ketë. Edhe ki ka fitimet e veta, hiset e veta, aksionet e veta. Thotë Allahu Gjele Gjelalu, kush do që bën një punë, qëfar të punë? Dhe në atë pun e ka bo edhe për muë edhe për dikan tjetër. Shikotës, edhe për muë edhe për dikan tjetër. E la atë edhe atë shka e ka bo shirkë. Edhe në transmitime tjera ka ardë se i thot shko të ajli për shpërblimin. Njëri vëzër me shire, e ka bo këtë pun. Por e ka thanë për shimbol edhe për këtë pak. Pak, domthon, ka bëu për Allah e ka bëu për dikën tjetër. Edhe të mshohim pak. Po ne ta dimë pak njerëzit. E kështu me radhë, kjo është shirku. Tani këtë pjesë Allahu ju çfarë thot? Mos u nduhet kë. Pse e ke bëu ti? Pse e ke bëu për dikën tjetër? Po e ku bëu Zot për ti? Sikoj vetë hadith i Buhari, tre persona me të cilët ka dhënë zjarri. Cilat janë ato? Ka thënë Ali sallallahu alaihi wasallam, tre persona me të cilët ka dhënë zjarri janë ai i cili e ka njohur Kur'anin dhe e ka mësuar, ai i cili ka luftuar lutë Allahu xhallahu dhe ai i cili ka lënë pasuri për Allah. Këj cili ka mësu ilm, dhije, Kur'an, del para Zotit dhe i thot, Allahu gjë, ti, pse e kimësu këtë punë, dhe pse u kimësu njëzve, i thot, o, Zot, për ty. Për ty, se aje dizet ashtë, veç për ty, këthehet në vlerë. Allahu thot, këthepte, ti përrejnë, ti se ki bo këta për muë. Ti e ke bo me thanë alim, ti e ke bo këta për pushtet, ti e ke bo këta për autoritet, ti e ke bo këta për namë, shkon zamë. I dyti, ka luftu në rukë të Allahu Gjellegja, ka dek. A dy shanë më thanë me dek. A të thëti për ka i me gjëzije. Sa i rana sinceriteti. E le njeri kokën për Allah, pi për jashtë, në luft, del për para Zotit, Zotit atë, mos rrenë se ke dek për muhe. Po mirë, a kini meditu të njëherë, që ishe le njeri kokën, pi për jashtë u dukë si kë për Allah, Allahu që ka i thotë, sa i Bukhari, ka thonë a.s. I thotë Allahu Gjellë Gjellalu, pse ti vdi se këtu në këtë vend? Thotë, për ty jo, zotë, për ty. I thotë Allahu Gjellalu, mos rrani, ti ke dek me thonë trimi botës, që ashtu të kanë thonë, a ti ke pasë epiteti, shkon zanë. I treti, dhe zotë, ka thonë a.s. ka thonë pare shumë. Pare, dhe zotë, a.s. shkon njëzit se ka prasë, e në nëzirë pare. Dhe i thot Allahu Gjellë Gjellalu, pse ti ju këtë anë robëve të mi pare?
thotë, o, Zotë, për ti, për ti i këmë dhanë. A ditë së kërkus, thotë për veti, për Allah e ngejtë. I thotë Allah u gjelë, ke dhebë te, rejte, se ti ki dhanë pare me thanë ki humanisti, bujari, fisniku, edhe të kanë thanë, dhe ki morë ti hisën tane, shkonë zanë. Edhe të shtënë të treve, a ka kategori ma të ranë në islam, se kategoria e ulemave, e ushtarve, edhe pasanikave. Meri studioj këta, do manë, ndërtimet e shteteve mbodhe mbretrive. Meri shdo mbretri, qështë funksionon? I ka, mbreti i ka ulemate vetë, ato që ka janë bajnë me dije, mbretrien, i ka ushtarte vetë, ato që ka sigurojnë, dhe tjetë ashe qërkullon, parja. Pra tri ministrit më të larta në çdo shtet, cila janë ministria e dijes, ministria e ushtrisë dhe ministria e ekonomisë. Çdo tri, kush i ka, e ka mbretërinë. Çka i thapën ata? Kur janë të sinqertë, ishin zarr vallaj këtë. Çka ju prishë vëzë, a disha në më thonë me lanë kokën për Allah. A që në më thonë ti 50 vjetë me mësu libra dhe në fundë, thëtë Allah, e shko gjegotje. Se për name ke pasta. Që të më thonë, këtë dunjanë më ju thonë parë, në fundë me thonë, a shko djegu. Pse mu djegë? Se ka një sinqert. Që ka tha a.s. Tha Allah u të bare kjo e tjera, ku shdo që punon një punë, dhe në ta e ka futë e dikant tjetër, e lenë Allah u gjelluala, bashkë me atë qka i ka bo, batë me atë qka i ka bo ortak. Andaj tje shalë dhezër, se shumë për njerëzve bojnë vepra të jashtëve, por dalimi mes tërë është të zemra. Në nuk e dim që akonë zemrat e tërë. E dyta dhezër, prej do mon regullit të katër që dalojnë veprat e zemrës me veprat e trupit, e katër rëvëzër cilë është modestia, thjeshtësia, përullësia. Të janë veprat zemrës. Dikush me ndonë se mu kanë modest o na file. Me dash bana modest, me dash e që i kryen tërma, po ty jo nuk e na file kjo. Kjo dhe zërë është punë gjenet e gjenemi. Ka transmitu ima muslimi, nga pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallam, se ka thonë aleyhi sallatu sallam. Kushdo që në zemën e vetë e ka vesh një grinc të vogël kibrit. Kibri vëzë, çka ka karshi? Kibri, menimasia, Allahu rupi menimasis. Çka ka karshi? Karshi e ka modestin. Pra, këtë vepra që i ban njeri, po nuk u cilësun me modesti. Si bojnë dobi ato? Andaj duhet të bëhet vepra me modesti. Ta dish se punën që e ke bo ta ka mundësu Zoti. Atë punë mësë për paskon Allah i kursën i kështë e bo, dhe veç Allahut mi akushtue. Prej Allahut, me Allahun, për Allahun. Aje e ka nis, aje e ka zhvillu, për atë u krya jo. Nëse nuk janë shtop këtë për Allahun, Gjellë Gjellalu, dhe zërë, kësa i thënë munges, modestie. E ahin, dhe zërë, krye madhin në gjenet, ka thënë Alej Sallat Sallam, sa kokra me e vogël e kibrit, në zemër nuk i njeri në gjenet. Tho që i khlusan dhe mje, deri sa të pastrohet. Deri sa të pastrohet. Dhe transmitim të sa i Bukharit, e kanë vetë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka thënë ja Rasul Allah, kush o banor i zjarrit? Kush o banor i zjarrit? Ka thënë çdo i vërasht e fodoll krye madh. Ka thënë kush o banor i xhenetit ja Rasul Allah? Ka thënë njerëz por ulur të lehtë si zemrat e zogjve. Shumë i kena përzilë zëna këtu të rrymat. Apo, i kemi përzi stabilitetin fe me vrashësirë. Apo, pa ndryshu shmërije në fe, me qka? Me ashpërsije, me brutalitetin. Qka ko brutaliteti me mbajtën e fe? Qka lidhëm të dudia? Për një mësam, ke banor të gjenetit, qka i ka përshkujt të përullur, përullur, përullur. A më që përnë vëzër, si zemra e zogjve. Imam Nevoviju në komendin e këti hadithi, dhe të si zemrat e zogjve i bije, se kërkan dunja nuk e lëndoj, nuk i bojnë sharë. Ka thonë, pse i ka thonë si zogjve? A e keni po zogje, vëzër? Edhe në ndegë kur re, as degën se ranën. As degën se ranën. I afro është zogit ik. Zdëmton. A keni një dhe njërë në botë, njërë në me thonë, si të më ka ipë, si të më grijë një zogë, co pa më ka bo? Ku është taj zogit? Cëllë i zogit ka bo? Zogit i vogël. Ska mënë si. Andaj, modestia dhe zërë është prej. Atyre veprave të zemrës të cilat po nuk e shëshruan besimtarit që të veprimtaris, ato ja prishin veprat. Dhe tjetra dhe zërë është zilia. Dhe zilija dhe zërë, kona kam barut, dhe vazhdoj me lena Allahu të bare kjo vëtjala në këtë varg të dalimeve, shkurtimisht, smundja më vdekje prurse, më kancerogene,
për zemrën, për gjymtyrën, për mbarvajtjen e imanit, si zilia s'ka. Andaj ka qëtë në mësa brisk. Brisk, ti prek punke. Brisk. Nuk ka të brisku, andaj, aj prek. Andaj që kove zërë, prej gjërave të cilat ka mundësi njëri të mja prish veprën, cilë a, e mrençme. Andaj që ka thamë, regulli që ka thamë, regulli 4. Veprat e zemrës, nëse kanë defekt, ti smujnë trupit dhe jo anasjeltas. Jo anasjeltas. Për shembull, vëllezër, nëse njeriu s'ka mundësi me fal namazin ka, me fal ult, nëse s'ka mundësi ult e fal shtrit, apo, mirë, nëse njëri fal shtrit, s'ka mundësi. A ja prish këtë dashninë me Zotin? Jo, s'ka ka mundësi. Njëri e ka obligim të agjërua. Tjetri smunët është i smut. A ja prish kjo smuja zemrën? Jo, se Allah i ka dhënë, unë po thamë s'ka agjëru. A në zemrë atje baje obligimin. Njëri s'ka parë me dhënë zeqat. S'është i obligum. A ja prish kjo zemrën? Jo, se unë s'jam i obligum. E kështu më ra. A në shikove zërë, ama e kundër të po. Ti munësh me bo veprën, e zemrë të prish. Pse? Sepse në ta munët më kanë thamë, mos sinceriteti. E dyta, kryelarsia. E treta, zilia. A sa njërë zërë i prishin veprat e veta me zili. Me zili. E zilia, zërë, ku godet mas shumëti? I bën kaj me gjithi e thot, zilia mas shumëti godet në shtyllën e gjasht imanit. Që aty e ka qikicin. Vashdimish mënohet me të aprish. Cila në shtyllën e gjasht imanit, të hadithi Gjibrahilit? En tu'min e bil kaderi, khajrihi ve sharrihi. Ti besosh kaderit, të khajrit edhe të sherrit. Gjëja, me eranë në këtë dunjave, zërë. Që njëriju të zëven është që qatë që ka të ka caktu Allah i me thonë që kjo a jemja, që kjo nuk a jemja. Pse? Sepse ne nuk bin. E tani, momentin që ka njëriju nuk zëven që ati ku e ka caktu Zoti, fillon me punu me një mator të prisht ajo zilia. Munohet me zonë vedin e huj. E kjo ja prish besimin kader. A në dhe zë kjo është e katërta që bën dalimin në mes veprave të zemrës dhe veprave të trupit. Ne kemi edhe disa prej dalimit do t'i përmendim me lejnë Allahu te bareke ve teala. Nëse kohana ka mbarue, e lusim Allahu në gjeluala që Allahu t'i pasron zemrat tona, t'i meremeton zemrat tona, t'i regulon zemrat tona. Në mësën Allahu gjelegjela që Zotë jonë te bareke ve teala të bënd me neve aqë kështë i knasht aj. E lusim Allahu te bareke ve teala që Zotë jonë gjelegjela lu. Në mësën që vazhdimisht të mësojnë Kur'anin, të mësojnë hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Zoti on xhel xhelaluhu të zbukuron zemrat tona me iman, të shkruan Allahu xhel në zemrat tona imanin, të shkruan Allahu xhel në trupat ton islamin, na ban Allahu te bareke ve taala që të jetojmë me islam, të zhvillohemi me islam, dhe t'ja dorëzojmë Allahu shpirtin me iman. E qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu hul ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.